Të shesësh përmes artikujve shëndetësor, kjo formul duket se ka rezultuar e suksesshme për media në shkruar dhe ato elektronike. Përsa ko, faqet të shumë të gazetash apo hapësirat të mëdha në internet, të ofrojnë informacion të bollshëm të tipit si të shërohemi me 5 mënyra, apo si të parandalojmë sëmundjet të caktuara. Përgjithsisht ajo që ne lexojmë në median shqiptare, është një artikull i përkthyer nga prestigjioze ndërkombëtare, të cilat i referohen studimeve më të fundit. Gjergj Rebara, drejtuesi një të përditshme, na sqaron se kjo tendencë e mediave vjen pasi lexuesi është i etur për këtë lloj informacioni, i cili ka lidhje të drejtpërdrejtë me shëndetin e tij. Por edhe në këtë drejtim mungojnë citat, të cilat bëjnë që në disa raste këshillat mos të jenë të drejta. Siç është një shkrim i BBC-s për prodhimin e Prozacut në shoqërinë amerikane, Prozacu është një antidepresant i lehtë ose presupozohet i lehtë, që është shumë popullor në botë sot, dhe kur u botu shkrimi, patëm një kritik nga një psikologe, cila tha që shikoni se mënyra se si është paraqit Prozacu në shkrimin e BBC, si është përkëpyrë nga neve, bënë si ku Prozacu është një ilaç që të bënë të lumtur. Ajo që ne lexojmë nëpër gazeta apo media në elektronike, duhet të shërbej thjesht si një informacion orientues, por asnjëherë si terapi. Kjo është edhe ku shkrimi ka të dhëna të detajuara. Të qëndrim ban dietologja Blerina Bombaj, e cila shprehet se artikuj të kësaj natyre duhet të konsultohen paraprakisht me një mjek. Kam shumë shpesh klientë të cilët më pyesin për tema që kanë lexuar në internet, a qëndron apo nuk qëndron, dhe ka shpesh raste që bëjnë mirë që pyesin, sepse vërtet informacioni që kanë lexuar është krejtësisht i gabuar ose është krejtësisht i pabazuar në evidenca shkencore. Por ajo që lexuesi duhet të bëjë është një përzgjedhje paraprake informacionit, i cili shpesh është kontradiktor nga një artikull në tjetrin. Të pish apo të mos pish shumë ujë, kjo është çështja. E ndërsa informacionet të shumta në internet na tregojnë se sa më shumë ujë të konsumojmë, aq të shëndetshëm jemi, ky artikull hedh por gjithçka. Sa më shumë ujë të konsumojmë, aq më keq të bën për shëndetin. Përballë këtyre informacioneve kontradiktore, a mos është më mirë të bëjmë zgjedhjen tonë, të pimë sa trupi ka nevojë?